Të ndëruar xhamat, qytetar të Prizrenit, në vazhdim, bashkërisht, do të bëjmë një dua të përbashkët tek Allahu fuqiplot, duke kërkuar nga ai që të na mëshiroj dhe të na shpëtoj nga kjo sprovë që e ka kapluar botën. Atëherë, i ngrejmë duart dhe e bëjmë këtë dua. Falënderimi e madhërimi të takon vetëm ty, o i madhi Zot, që në Kur'an na ke thonë: e kur robët e mi të pyesin për mua, unë jam afër, i përgjigjem lutjes së atij që më lutet. Salavatet tona qofshin për pejgamberin ton Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, për familjen e ti të ndershme, për shokët e ti besnik, e për të gjithë ata muslimanë e muslimane që e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e kiametit. O Allah i plot fuqishëm, dua tona na i bëj kabul e makbul. Ti e krijuesi jon, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm të ti kërkojmë mbrojtje e shpëtim. Në këto momente, zemra jon, shpirti jon, trupi jon, gjua jon e duar tona janë drejtuar ka mëshira jote, ja Rabbil Alemin. O Zot i madhërisëm, kjo pandemi që e ka kapluar njerëzimin, na ka gjetur edhe neve. Nuk kemi mbrojtës tjetër përveç teje, ja Rab, na largo kësë muje nga të gjithë ne, o i mëshirëshëm, mëshirus. Ja Allah, ja Rahman, ne jemi besimtar, ne jemi musliman, ne besojmë caktimin tëndë. Andaj për hirë të imanit tonë të sinqert, në ndimot të të kalem këtë sprovë të rëndë, pa pasoja ashtu si që ndimove pejgamberët, njerëzit e mirë dhe të sinqert, që i ke përmendur në Kur'an. Ja Allah, ja Rahim, posedues i këtyre e zanëve, na largo frikën dhe na plotëso shpresat tona, na jep qetësinë e shpirt dhe na jep sabër për ballë sprovave. Ja Allah, ja Gafur, ne jemi mëkatar, nëse je i hidhëruar me ne, ne nuk mund të ikim nga dënimi yt. Andaj me këtë lutje ne pendohemi, ne kërkojmë faljen tënde, e kërkojmë kënaqësinë tënde, se ti je falës e do faljen. Ja Allah, ja Samad, ruaje shtetin ton, ruaje popullin ton nga fatkeqësit natyrore, nga të këqijat e nga pandemit. Ata që kanë varfëri, jep ju idare më të mirë. Ata që janë të sëmur, shëroje, ja Rabbil Alemin. Ata që kanë brenga, largoja brengat. Ata që janë të pa ullëzuar, ullëzoj në rrugën tënde. Ja Allah, ja Gjebar, ne po kalim ditë të vështira, na bën zgjidhje dhe na hap rrugët e hajrit. Ndihmoj mjekët, policët, ushtarët dhe të gjithë të tjerët që në këtë kohë të vështirë po punojnë ditë e natë, duke u kujdesur për shëndetin tonë. Ja Allah, ja Selam, mos na ngarko me diçka që nuk mund ta përballojmë. Na jep unitet e vllazëri të përhershme. Na bashko zemrat tona në punë të mira, mos na largo nga rruga e imanit, na uzo në atë që është e dobishme për veten tonë, për familjen tonë, për vendin tonë. Allahu Ekber.